Kjo është harta e Ilirisë, ose më mirë, dendësia e territoreve ku jetonin fiset ilire. Në qendër të tyre albanët, me qytetin e tyre Albanopolin, tashmë i humbur. Në listën e atyre qyteteve në kërkim, një vell i dendur e jerët misteri kërkon të mbuloj historinë, njësoj si me piramidat në Egjipt, apo me piramidat ilire në Bosnjën e sotme, për të cilat flitet me shumë zor, gati as pak. Fjala është për një qytet, për një kryeqytet të kohëve antike, për qytetin që dua, për Albanopolin. Po, bëhet fjalë për kryeqytetin e humbur, Albanopolin, të cilin tani e quajnë Tiranë, si tiranët që e prishën, që e shkatëruan si Trojën. Po përse kjo? Vetëm kur të gërmojmë, seriozisht, me qëllime të mira e objektive, do të gjejmë provat e asaj që po themi. Aty poshtë në rënoja do gjejmë duart, shpatat, monedhat, gjerdanët, zbukurimet dhe kafkat e atyre që e prishën. Sepse bashkë me qytetrimin, balta e shekujve ka mbuluar edhe viktimat e sulmuesve, të shkatruesve, sepse nuk ka luftë pa viktima. Viktima nga të dyja palët, nga vendasit e sulmuar, por edhe nga sulmuesit vandal. Qyteti pavarësisht shekujve, pavarësisht modernizmit, konfuz, të kove të fundit, në fakt duket që është i tëri eksplorueshëm, gjithmonë nëse përpiqemi të nxjerrim në dritë. I mbështetur në këmbët e malit të Dajtit, i cili qëndron pas shpine, si për të mbrojtur nga erërat e forta dhe armiqtë e stepave të lindjes, po ashtu hapet dhe akomodohet drejt një fushë të gjerë 16 km në drejtimin veri jug dhe 4 km në drejtimin lindje perëndim. I ndërtuar në fushë, në një fushë të begatë, me malin pas shpine si mburoj, prej të cilit rrjedhin tre lumenj të bollshëm që e përshkojnë tej për tej, i rrethuar me kodra që e lejojnë të vrojtojë në distancë të largët, por të mos vrojtohet, karakteristikë jo e qyteteve të lashta ilire, të gjitha të ndërtuar në ndërmale si Amantia, Kaunia, Bylisi, Antigonea, Argjirokastra, Antipatreja, Shkodra, Lisusi, Kroja, etj. Me afërsi dalje në detë, për të cilit merë të gjithë freskin dhe pujizat admiruese me jod, Albanopoli ofronte jetë të begat për vegetacionin e shumëllojshëm që e hieshonte, e si pasoj edhe për njerëzit që banonin aty. Një jetë për klimën e timitike, të butë, si në verë ashtu dhe në dimër, ku qelin një pafundësi lulesh, pemësh e frutash, gati të gjithë frutorët e tokës, si dhe perimet. Njerëzit që zgjodhën këtë vendbanim ishin bardhësit e dijeve dhe të mistereve të mëdha. Ishin përfaqësuesit më ekselent të qytetërimit ilir. E ndërtuan qytetin e tyre të ëndrave në vendin më të bekat ndoshta të kohës, të asaj kohe ku rivalizonin kulturat helene, ilire e ajo romake. Po ta imagjinojmë një moment, kjo ndodhte në një hapësirë gjeografike shumë të ngushtë, në mesdhe. Shumë të afërt për ta përballuar trysninë që i shkaktonin këto qytetrime njëri tjetrit. Një fushë e gjerë dhe e blerët, mali pas shpine, kodrat përreth, tre lumenj që e përshkonin, deti në afërsi me rreze shikimi, me klim të mrekullueshëm dimër e verë. Ishin njerëz të artë, në mendje në vepra albanët, ndërtues, gurgdhendës, drupunues, artizan, artist, gazetor, njerëz të butë, të dashur, tregtar. Aty u zhvilluan të gjitha artet e kohës, sepse gjithmonë qendrat e mëdha pasurohen me dije e me artë. Prej forcës së madhe të individëve krijues, prej ideve të shumëllojshme, dhe sidomos prej forcës së madhe blerëse, pra pasurisë që ata zotronin. Si mund të konsiderohej prej rivalve kjo qendër që jeton të zhvilloi mes lindjes e perëndimit, mes Athinës e Romës? Jetonte me hare, gëzim me shpërfillje.
me të njëjtin stil që i karakterizon edhe sot banorët e ershëm të tij, të cilët konsiderohen nga të gjithë si njerëz të butë, njerëz të artit, të qefit. Kjo dëshmohet edhe ditëve tona. Pavarësisht heshtjes së imponuar dhe territ informativ, i lakmuar nga të gjithë, dje sot nga barbar e të qytetruar, Albanopoli na flet në heshtje. I projektuar përsëri si kryeqytet, mbas mijëra vjetësh, ai joshi pa mas, jo rastësisht. Italianët e mendimit fashist, babai të cilit ishte Benedetto Croce, në vitet 30-40, të cilët hartuan projekte, filluan ndërtimet prestigjioze që ende sot ngrihen mbi këtë territor dhe çelën fonde maramendse që nuk mund të justifikoheshin me asgjë tjetër, përveç me faktin se do rindërtojnë një qytetërim i humbur. Padashje, koha moderne nxori në dritë mure të trashë me gur të mëdhenj në mes të qytetit. Territori rreth kalas mesjetare në qendër të qytetit, gur të cilët datojnë shekullin e dytë e të tretë para Krishtit. Po ashtu koha zbuloi mozaik të njëjtit stil, krejt të veçantë për atë kohë antike, të begate të mistershme. Art që u zhvillua vetëm në territorit ilire, të cilët zbukuronin shtëpitë e mëdha dhe pallatet e banorëve dinjitoz, karakteristikë kjo e një niveli të lartë jetese aristokrate. Koha na tregoi gjithashtu se varret monumentale të gjetura në zgërdhesh janë pjesë e Albanopolit. Por sikurse gjithmonë varrezat kanë qenë vendosur në periferi të qyteteve, ashtu edhe në këtë rast bëhet fjalë për periferinë e kryeqytetit albanëve, për pjesën e varrezave e jo për qendrën e tij, siç trumbetojnë demagogët dembel të shkollës dogmatike socrealiste. Edhe lartësia dhe madhështia artistike e këtyre varreve monumentale na tregon qartë dhe thjesht për rëndësinë dhe shkëlqimin e kryeqytetit të humbur. Këto varre monumentale nuk janë shumë larë qendrës së Tiranës së tiranizuar nga tiranët, sepse zgërdheshi, pran të cilit ndodhet edhe një kështjel fortes, pra si pjesë periferike mbrojtëse e kryeqytetit, gjendet në mes të gjatësisë ajrore mes kryes e Tiranës. Si që përmend më lartë, albanët ishin të mençur, dhe kodrat që kishin rreth rrotull qytetit të tyre, i shfrytzuan për të ndërtuar pothuajse mbi të gjitha ato kështjella fortifikuese, rreth 10 të tilla, të cilat shërbenin për të vërtetuar e mbrojtur në rast sulmi kryeqytetin e tyre, Albanopolin, i cili shtrihej në fush. Ato janë edhe sot po aty, diku të rënuara, por të dukshme, e diku të shëndetshme, gati funksionale. Shkrija kalasë. Si gjo më pak të ajo që ka qenë historikisht. Datën doja përcaktojnë në studimet edhe zërat kompetente të sektorit. Por moment do kufizohemi vetëm të imazhet, të fotot. Si ka ajo që na letra zgjim koha. Këto sigurisht nuk janë vetëm qendra mesjetare, siç është diskutuar deri tani në forumet mediokre dhe në garat e shpejtësisë së prononcimeve. Jo. Shohim të gjitha karakteristikat e kalas së Shkodrës, ku sigurisht përmasat janë më të mëdha dimensionet, po ashtu të kalas së Gjirokastrës, të njëjtën strukturë, të njëjtën planimetri, të njëjtat trashësi muresh, të njëjtat harkata, të njëjtat bazamente, të njëjtin gur të përmasave të mëdhaja, që dëshmon në periudhën klasike, arkaike. Sigurisht që kemi shenja të historisë së mesjetës, të karakterit bizantin, të karakterit mesjetar, të kalave arbërore, por duhet ta fillojmë nga vjetin, nga baza, nga themelët. Dhe aty shohim gur të mëdhej,
edhe arqe. Karakteristik. Shenja të dukshme. Një historie më të gjatë. Se historie Gjergj Kastriotit, se historie e pushtirëve otomane. Pra këto kështjela sigurisht i përkishtin në popullsisë arbrore, por sigurisht nuk ishin të krijuara brenda ditës dhe nuk ishin aty rastësisht. Duke filluar nga kalaja e Prezës. Ata që shkatruan qytetin harruan të zhduknin të gjitha gjurmët e tij. Ose thjesht nuk mundën. Albanopoli pra, që do të thotë qyteti albanëve, na flet me një linguazh krejt anakronik, krejt të vetin, siç ndodh në fakt për çdo qytetrim të spikatur e të veçantë në llojin e vet. Mbi këto kështjella dhe përreth tyre, kemi gjetur varre e relike, ku dëshmohet rangu i lartë i personaliteteve të varrosur në to, për nga zbukurimet apo sendet personale që shoqërojnë të vdekurin. Kemi gjetur akuedukte me mbikalime e të nëndeshme. Të gjitha këto ekspoze, këto fakte dhe jo trillime, pra kushtet klimatike, vendasit, albanët, të njohurit të shquar si ndërtues e artizan, plus njerëz të butë e të mençur. Muret e pa keqkuptueshëm mbi antikitetin dhe veçoritë e tyre. Mozaikët, varret, reliket, emërtimi me domethënien e tij shumë shteruese. Tiranë, si tiranët pra, që shkatrojnë dhe prishin. Të gjitha këto na dëshmojnë Albanopolin. Po flasim për një qytet të madh, rënëa dhe cilit i kemi këtu vërdalë. Varrezat kemi atje në zgërdesh. E kam këtë mesazh edhe për specialistët e fushës, të cilët kanë marrë rrogën e mirë kanë bërë. Edhe po duhet jeni çik më kërkues, më serioz. Kemi varrezat në zgërdesh, varrezat monumentale. Dhe varrezat janë gjithmonë karakteristikë e skajeve të qyteteve. Kurse brenda një qytet kemi muret, kalat, mozaikët që datojnë me shekuj pra njërë, se është shkencë dhe arkeologjia, edhe ndërtimi, nga lloj gurit, nga forma, thamë kemi tre lumenj, burime ujore të pishme, pa fund të mrekullueshme, e si mund të mos ndërtohej një qytetrim, e si mund të mos vinin qytetrimet më të forta, le të imaginojmë sikur vinin nga larg, le që ne jemi nona, do të them kështu në zhargon të shi, ne jemi nona Europës. Prej këtej ka kalu e neja, prej këtej nga pelazgët, jenë përbullu e truskët. Kemi, dhe më dhe në shfaqje në gjithë qytrinë për rreth. Italik, Helen, Frakas, e deri si për në Danub. Piramidat në Bosnjë për cilat nuk fletë njëri janë piramida i lire, quen piramida i lire. A e flasim për datën, për dojeti e mision tjetër. Kemi prodhuar qytrim, kemi shpërndar një farë të mirë. Jam i bindur e ardhur prej hyjit, nga hyji, hyllyrët. Kemi gërmën y, kemi hyllyrjens, iljus të ngregët, iljus, me y. Prej hyjit, prej hyllit, hyji, hylli, janë terma që na qojnë në rënë e fjalëve të vëthën, na qojnë gjithmonë lartë. Kemi një popull të ardhur prej që mbarte shumë dije. Dhe ishte pa mundur që këta njerëz kaq të ditur, kaq të mençur, qytetrim shumë i fortë, që dëshmojnë të gjitha qytetet tona, antike në male, në fusha, të gjitha zejet, artet, këngët, trashëgimia, gjuhësore, etnokulturore, prallat, këngët, vallet, që janë të gjitha gjëra, traditat, dasma, lindja, vdekja, të gjitha ritualet konsoliduara të njëra, pavarësisht se sot dëmet janë tragjike, si ka mundësi që këta njerëz të mençur, kaq të ditur, origjina e botës mesdhjetare, origjina, e them pa frikfare, të mos arrinin të kuptonin këtë që ne qytetarët e rëndom të sotën, Tironësit, edhe këta që e shajnë Tironën dhe Tironësit, të tjerët që vinë, se e shajnë ta, me njërën tjetërin e shajnë, po qytetërisht duan të jetojnë të gjithë këtu, e kanë kaq qef, sa si atregojnë as vetës. Si ka mundësi që neve, Tironësit e djeshëm dhe të sotëm, e pas kemi ditë që Tironë që ka shumë e bukur, shumë e omël, a që më tepër me parkun në liqenjën me Vilën Borgese.
Kjo është harta e Ilirisë, të cilin tani e quajnë Tiranë, si tiranët që e prishën, që e shkatëruan si Trojën. Po përse kjo? Vetëm kur të gërmojmë, seriozisht, me qëllime të mira e objektive, do të gjejmë provat e asaj që po themi. Aty poshtë në rënoja do gjejmë duart, shpatat, monedhat, gjerdanët, zbukurimet dhe kafkat e atyre që e prishën. Sepse bashkë me qytetrimin, balta e shekujve ka mbuluar edhe viktimat e sulmuesve, të shkatruesve, sepse nuk ka luft pa viktima. Viktima nga të dyja palët, nga vendasit e sulmuar, por edhe nga sulmuesit vandal. Egypt, apo me piramidat ilire në Bosnjën e sotme, për të cilat flitet me shumë zor, gati as pak. Fjala është për një qytet, për një kryeqytet të kohëve antike, për qytetin që dua, për Albanopolin. Po, bëhet fjalë për kryeqytetin e humbur, Albanopolin, ose më mirë, dendësia e territoreve ku jetonin fiset ilire. Në qendër të tyre albanët, me qytetin e tyre Albanopolin, tashmë i humbur. Në listën e atyre qyteteve në kërkim, një vell i dendur e i errët misteri kërkon të mbulojë historinë, njësoj si me piramidat në Egjipt.